Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 12, të shohim sot vargjet e fundit, 44 ose 44 për ata që flasin Shqip, deri në 50. Sot është të shohim thirrja për të besuar dhe pasojat e mosbesimit. Në fakt, pasojat që kemi sot është vazhdimësi, ja saj që pam herën tjetër, shkojnë bashkë për efekt kohët edhe gjatësit e kemi ndarë në dy pjese, por sot herën tjetër, pra pam vargjet 35 dhe në 23, sot do shohim 24 me 50 dhe sot do shohim dhe do flasim për thirrjen e Jezusit për të besuar, për të arë pra tek ai, për të besuar tek ai, dhe do shohim gjithashtu çfarë janë pasojat e mosbesimit. Pasojat e mosbesimit. Në këtë pasazh, ne gjejmë fjalet e fundit të Jezusit si pjesë të shërbesës tij publike, thamë dhe herën tjetër. Këtu, në fund të kapitullit 12, mbyllet shërbesa e Jezusit publike, pra me turmat, me njerëzit. Pastaj shkon në dhomën e sipër me bashkë me dishepuj dhe kalon aty do shohim ca kapituj atje, e pastaj shkon në kryq, ringjallja, por në shërbesën e tij publik me njerëzit, duke folur me njerëzit, me turmat, me njerëzit, me judenjtë, me tjerë, është koha e fundit. Duke qenë se janë momentet e fundit ti në shërbesën dhe në kontakt me njerëzit, fjalet e ti janë të rëndësishme dhe transmetojnë një nevojë urgjente. Një nevojë urgjente. Herën tjetër pam nevojën, pra nevojën urgjente për të ardhur në besim, për të ardhur në dritë. Ma një këtë folim, është ka një nevojë urgjente, është urgjente. Sa jemi në këtë botë nuk e dim të nesërmen, sa jemi gjallë për të vim në besim. Dhe sot do shohim vazhdimin e asaj duke parë këtë thirrje të fundit që të vim në besim dhe sigurisht jo vetëm përfitimet e të ardhur, pra do shohim përfitimet e të ardhurit në besim, çfarë do thotë, çfarë fitojmë nëse vim në besimin te Krishti, por do shohim gjithashtu pasojën anën e kundërt të kësaj, anën tjetër të medaljes, çfarë janë pasojat e mosbesimit. Këto fjalë janë një përmbledhje në fakt e gjithë asaj kush është dhe për qëllimin për cilin ka ardhur Jezusi. Në fakt, po ta shohim këto vargje, dhe këto tema, dhe këto gjëra që po diskutojmë. Sot i kemi prekur. I keni prekur gjatë Ungjillit të Gjonit. Drita e botës, besoni tek unë, gjykimin, etj, etj, mosbesimin. Gjitha këto tema i kemi prekur. Në fakt, këtu është për ta përmbledhur, është një përmbledhje, mund të themi, gjithë atyre gjërave që kemi folur. Dot një autor thotë që këto fjalë janë si karigma. Kore, vjen nga fjala kore, nga zemra, si thelbi, si shpallja, si thirrja, si një përmbledhje, si një zemër asaj që Jezusi do të thonte për kush është ai vetë, kush është ai vetë, nga ka ardhur dhe çfarë cili është qëllimi, misioni i tij, që duke besuar në të, të kenë një jetë përjetshme, ashtu siç thotë qëllimi i gjithë Gjonit, që duke besuar në të, të kemi jetë, ose kundër duke mos besuar në të, nuk kemi jetë, por gjykimi i Perëndisë është mbi gjithë ata që nuk besojnë në të. Le ta lexojmë pasazhin dhe të shkojmë pastaj përmes tij. Pastaj Jezusi thirri dhe tha, vini, është një thirrje e fundit, pra është thirrje e tij e fundit, thirri dhe tha: "Kush beson në mua, nuk beson në mua, por në atë që më ka dërguar. Dhe kush më sheh mua, sheh atë që më ka dërguar." Unë kam ardhur si drita për botën, që kushdo që beson në mua të mos mbetet në errësirë. Dhe nëse ndokush i dëgjon fjalët e mia dhe nuk beson, unë nuk e gjykoj, sepse nuk kam ardhur ta gjykoj botën, por ta shpëtoj botën. Kush më hell poshtë dhe nuk i pranon fjalët e mia, ka kush e gjykon. Fjala që kam shpallur do tjetë ajo që do të gjykoj atë ditën e fundit. Sepse unë nuk kam folur nga vetja ime, por ati vetë më ka dërguar dhe më ka urdhëruar që duhet të them e të shpallë. Dhe unë e di se urdhërimi ti është jetë e përjetshme, pra urdhërimi ti janë jetë e përjetshme, gjërat pra që them, unë i them ashtu si që më ka thënë o ati. Në pjesën e parë në vargjet 24-26, ose 44-46, do shohim përfitimet e besimit. Në këtë pasazh jo vetëm shohim përmbajtjen. Vini re, dëgjoni pak.
ka shumë rëndësi për mbajtja e Ungjillit, për mbajtja atyre çfarë themi. Kur jemi duke folur me dikën për Ungjillin dhe jam shumë i gëzuar që vajzat dje kanë folur për disiplinën e Ungjillit. Ne burrat e kemi folur para një viti disiplinën e Ungjillit. Kemi bërë të njëjtin libër, disiplinat e një burri përndishëm, ju po bani ekuivalentin e saj, disiplinat e gravet përndishme, edhe është disiplina e Ungjillit. Është e rëndësishme shumë ta kuptojmë Ungjillin, të dimë çfarë po ju tregojnë, çfarë është përmbajtja e Ungjillit. Është shumë e rëndësishme. Por në këtë pjesë tu nuk do shohim vetëm përmbajtjen e Ungjillit, e kemi pa gjatë gjithë kohës përmbajtjen e Ungjillit. Nuk do shohim në këtë pjesë vetëm logosin, pra fjalën, pra përmbajtjen. Por gjithashtu do shohim patosin e pasionin ose mënyrën se si e themi. Jezusin këtu e shikojmë me pasion, me përkushtim, me dhemshuri, ky pasion, ky zjarr kuptohet sepse është në përmbyllje, janë fjalët e fundit, është thirrja e fundit në këtë shërbes të tij publike. Dashur vëllezër, motra, shumë herë njerëzit, nëse do më ditë se si ndanë Ungjillin ti, a kanë vëmendje ata që dëgjojnë, ata dëgjojnë me vëmendje. Ka rëndësi shumë çfarë thua për mbajtja, shumë rëndësishme. Por ka gjithashtu rëndësi si e thua dhe ka rëndësi kush e thot. Janë tre gjana që i bajnë një folës të mirë dhe të besueshëm. Kur bëhet trajnimi për folës mirë, që ose ke një dëshirë të bëjë një trajnim për të folur në publik, duhet të ketë tri karakteristika nga këto fjalë në greqisht, logos, ethos dhe patos. Logos është përmbajtja, çfarë po thua. Patos është pasioni, mënyra se si e thua. Dhe ethos është kush e thot, kush është ky që po e thot. Kush është ky që po e thot. Jezusi ishte i suksesshëm në ungjillizimin e tij, jo kuptimin sepse Jezusi kishte logosin e duhur. Kishte fjalën, kishte përmbajtjet, vërtetat e duhura të Perëndisë. Gjithçka që ai fliste ishte me vend. Ai gjithashtu kishte patosin e duhur. I dhënë të zemra. I qanë të zemra për njerëzit që nuk e njojnë atë dhe po shkojnë në humbje. Nuk mund të ndash në gjithë, nuk mund të flasësh me në gjithë në parë respekt. I duke folur do shta për në gjithë, i duke hangër farët. Ka ardhë Jezusi, edhe i ditë, vdish për mua, se s'kishte që duke ba. Që ose i duke njëra se si flet, se sa e dashuron njëra njerëz dhe kuptojnë, jo vetëm fjalet që po thua, por ato fjala po dalin në të vërtetë nga zemra jote. A ka pasion, a i beson ti ato fjala që po thua. Ka njerëz që i thojnë fjala, thojnë për mbajtjen, pa i besuar vetë çfarë po thojnë. Dhe nuk je i besueshëm. Edhe a ke ethosin, a je ti ai person fjalët që thua janë, a shkojnë bashkë me jetën tënde, a e vërteton fjala jote. Ato që po thua. Se qëse duke thanë që Jezusi ndryshon i transformon jetët e njerëzve. Jezusi në rilind, në nga të vdekur shpirtërisht në bandë gjallë, a i në ndryshon jetën. Dhe i duke i thanë dikuj këtë fjalë. Dhe pas taj në moment, 5 minuta më rapa, a i të gjënë duke shanë punë, ose duke vjelur, ose duke gënjur, ose duke bëa korupcion, ose diçka të tillë. Ajo që farë thua me atë kush je, nuk bashkohen bashkë, dhe në fakt në vend që ti është një bekim dhe ti tërheqesh, ti hapësh veshët e tyre për Ungjillin, në fakt je duke i skandalizuar, je duke i larguar nga vërteta e Ungjillit, pavarësisht se përmbajtja që thua mund të jetë e vërtetë. A e kap zemrën tënde dhe çfarë po thua? A e beson ti atë që po thua? A dijek zemra për atë mesazh që po thua, edhe për njerëzit që e dëgjojnë. Kjo është pyetja. Kur ndajmë Ungjillin. A kuptojmë Ungjillin vet? A kemi kuptuar Ungjillin vet? A na dijek zemra për ta? A e besojmë atë me gjithë zemër vet? Se kur e beson diçka me gjithë zemër, keni verë në gjana që bëmë na prek në entele, bëmë na shah skuadrën tonë të futbollit, si ti nxjerrim sy të ballit. Bëmë na shah atë politikanin tonë preferuar, ti nxjerrim sy dhe kena një patos, një zjarr, një energji të jashtëzakonshme. Kur vjen puna për Ungjillin që shpëton dhe jep jetë, një vaktësi, një ambëveshësi, një lodhshmëri, një
për hall, duket sikur e tregojmë. Shikoj nga një herë predikues, me zemra ftofta, që duket që nuk e besojnë as vetë atë që thonë, thonë Jezusi, vdish për ne. Me zemrat ftofta, me një predikim dhe me një pasion jot mal, që nuk i ngroz zemrat e tjerve, që nuk e nëzit, as nuk e zvjan ndërgjegjen e dëgjuesve tyre, bashkohem me ankeshën e Richard Buster, një puritan, që thot, habitem, gjoni këtë, citojnë nga Buster, habitem se si mund të predikoj, thot ky, let dhe ftoft, se si mund t'i lën njerëzit të vetëm në mëkatet e tyre, dhe si nuk shkoj tek ata dhe t'u përgjërohem, për hirt Zotit pëndohen, si do që ta marrin, aso do dhimshme, apo çfarë do problemi që të më shkaktoj mua, si mund të ri, pa ju përgjëruar, për hirt Zotit pëndonju. Radh, thot, Baxter, largohem nga foltoria, nga podiumi, pa më vrarë ndërgjegja, se si nuk qesh ma serios, duke predikuar, dhe ma i zvjartë, ajo ndërgjegja ime më akuzon, a nuk duhet të qash për këta njerëz, dhe a nuk duhet që lotët e tu të ndërpresin fjalët e tua nga dhëmshuria që ke për ta. A nuk duhet të thërrasësh me zatë lartë e tu tregosh atyre mëkatet e t'ju lutësh, e t'ju përgjërohesh si t'jetë në jetë apo si t'jetë në vdekje. Një autor tjetër malin e thot, mesazhi ka të bëjë me zjarrin e dashurisë. Përmbajtja që thua ka lidhë gjithashtu me zjarrin e kësaj dashurie që përmban ky mesazh, dhe me zjarrin e gjykimit të tij. Dhe prandaj duhet të shpallet në mënyrë autentike, vetëm nga zemrat të ndezura me zjarr e frymës shenjt. Perëndia po kërkon sot, Perëndia po kërkon sot misionar, predikues, që ashtu si biri i ti thrasin, predikojnë, thirrin, e janë besim, e janë shpëtim. Me këtë zjarr dhe me këtë pasion, me këtë urgjencë, vini re në vargun 24, Jezusi thirri. Thirri. U përgjërua, u lutë. Kush beson në mua, nuk beson në mua, por në atë, beson në atë që më ka dërguar mua, pra në Perëndinë, në Atin. Kur thotë Jezusi, kush beson në mua, nuk beson në mua, nuk është duke thënë që kush beson në mua, kot beson në mua. Po ashtu duke thënë, duke treguar këtë hyjnin e tij edhe një herë, kush beson në mua, nuk është sa duke besuar thjesht një njeri, thjesht një profet, thjesht dikan që thotë sa fjalë. Unë jam një me Atin, unë jam biri i Perëndisë, unë jam i dal nga Ati, kush beson mua, nuk është duke besuar thjesht një njeri që thotë sa fjalë, është duke besuar në atë që më ka dërguar, pra në vetë Perëndin. Kush beson Krishtin, është duke besuar në vetë Perëndin. Arsi sprovë këtë pjesë ka titulluar Jezusi misionari. Jezusi misionari. Për këtë thirrje që bën, sepse ai në fakt është misionari i parë. Është ai i parë që u dërguar në mënyrë direkte, i dal nga xhiri i tet, nga xhiri i Perëndis. Sepse Perëndia para se të bante ne e dimë dhe e kemi studuar dhe të ajtet kur kemi folur për beslidhjen e tjerë tjerë, për beslidhjet e Perëndis, sepse Perëndia para se të bante të beslidhje me Abrahamin, me Isakun, me Jakobin, me Mojsiun apo me Davidin, ai bëri një beslidhje me veten e tij, ajo që quhet beslidhja mes personave të Trinisë shenjt, ajo që quhet ndryshe beslidhja e shpengimit. Që bashkë Perëndia Trini vendosi në unitetin dashurisë plot që ta dërgonte birin e tij të përjetshëm në botë, të merrte trajt njerëzore që biri i tij ta shpëngonte, të shpëngonte të tijet që janë në botë. Dhe Jezusi thot, kush më ka parë mua? Kush më ka parë mua, ka parë atë që më ka dërguar.
Dhe kush beson mua, ka besuar në atë që më ka dërguar, sepse unë kam qenë përjetësisht me Atin, në beslinë e Trinis, në beslinë e shpengimit, përëndia para se themelon të botën e vendosi, që në atë botë që do të kryonte, dhe ata mkatarë që do të mkatoni, do të dërgonë të birin e ti dashur, që qlyen të mkatin atyre që besojnë të. Duhet ta dim dhe ta kuptojmë këtë shumë mirë, Gjoni. Duhet ta dim dhe ta kuptojmë këtë shumë mirë. Dhe jo vetëm ta dim intelektualisht, se ka shumë që e din. Po i lutëm Zotit, edhe jemi lutur sot bashkë me drejtuesit tuaj, lutëm vazhdimisht fal çdo të diel kur lutemi për predikimin e zdjeles. O Zot, lutëm. Nuk ka nevojë kisha jon, ka shumë informacion, nuk ka nevojë vetëm për ca informacione që rrin këtu. Ka nevojë për këtë informacion të zbresin këtu. Ka shumë njerëz që kanë dinë gjithçka këtu, por këtu janë të ftoft. Këtu as nuk e kuptojnë fare, as nuk i binë, as nuk e jetojnë atë që kanë këtu në mendje. Dhe duhet ta dish, e ta dim, e t'ja u themi dhe tjerve, që është e pamundur të besosh në Atin Perëndi pa besuar në birin e ti Jezu Krishtin dhe në birin e ti në Jezu Krishtin e Biblës, si e thot fjala e Perëndis. Është pa mundur që dikush të shikoj Atin, pa parë Jezusin. Sepse Jezusi, si që thot Kolosianet 1.15, është shëmbëllimi i Perëndis pa dukshëm, i paralindur i çdo krijesë, është shëmbëllimi, shëmbëltyra, shfaqja, dukja e Perëndis së pa dukshëm, Jezu Krishti. Nda është pa mundur dikush ta shoh Perëndin pa parë Jezu Krishtin, sepse në të është shëmbëllimi, ose dukja, bërja e dukshme e Perëndis pa dukshëm. Perëndia është bërë i dukshëm në birin e ti Jezu Krishtin. Dhe vetëm të, si shtot Gjoni 14:9, kur Jezusi bisedon me Filipin dhe dashojnë më mrapa, thot, si Filipi thot, oj, Jezus na e trego Atin, i thot, o Filip, si ka mundësi, e ka shko me mua, a koma nuk e kuptuar, a i që ka par mua, e ka par Atin. A i që më ka par mua, e ka par Atin. A i mënyrë unike, është një me Atin, a i na zbulon Atin, a i na e bën Atin të dukshëm. Jo vetëm kush sheh Jezusin, sepse ai ka ardhur si drita e botës. Pra jo vetëm kush sheh Jezusin, sheh Atin. Por ai vetë, dëgjoni këtë, por ai vetë nuk ngelet në errësir. Perëndia At e shikon atë, sepse drita e Krishtit, biri i tij, ka shkëlqyer përmbi të. Pra është një gjë e dyfisht, jo vetëm që ne e shohim Atin përmes Krishtit, kur shohim Krishtin dhe përmes dritës Krishtit, shohim Perëndin At. Por gjithashtu Perëndia At na shën ne në dritën që na ka shkëlqyer Krishtin ne, duke na pastruar, duke na ndriçuar. Se ndryshe në mëkatet tona, ai është i ka mbyllë syt duke na parë ne për shkak të mëkatit ton. Ai në Jezu Krishtin na shef ne. Kur drita e Krishtit shkëlqen mbi ne. Jezusi është drita e diellit. Dhe në të ne shohim Atin, por gjithashtu në të dhe përmes ti, Ati, na shikon dhe na birëson, na bënd të tijet, sepse Jezusi e na ndryqon ne dhe nuk na lën ne në errësirë. Ata që besojnë në Krishtin janë nxjerrë nga pushteti i errësirës. Ne ishim mbi të errësirës, ne ishim në errësirë shpirtërore, të vdekur në fajin dhe mëkate, dhe jemi transferuar në dritë. Ashtu si shtot palit e Kolosianeve 1.13, a i Perëndia në nëzori nga pushteti e rësirës, ishim në pushtetin e rësirës. A i në nëzori në pushtetin e rësirës dhe në qoj, në transferoj, në kaloj në mbretrin e biri ti dashur, në cilin kemi falin e mëkateve. Si që pam në vargun 36 herën tjetër, besonin dritë që të bani bitë dritës. Ata që besojnë në dritën, pra në Krishtin, banë bitë dritës. Bitë dritës. O vlezër e motra, çfarë bekimi, t'jemi bitë dritës. Dhe t'jemi në mbretërinë e birit e ti dashur, Jezu Krishtit. T'jemi bitë dritës. Dhe në mbretërinë e birit ti dhe dashur, Jezu Krishtit. Në pjesën e dy do shohim çfarë janë pasojat e mosbesimit. Çfarë janë pasojat e mosbesimit? Vini re vargjet
47:50. Jezusi thot, nëse dikush I dëgjon fjalët e mia dhe nuk beson në të, do të marrë gjykimin e tij. Pra po vendos që të rrijë në errësirë. Ne e dimë edhe nga pjesët e tjera të shkrimit që qëllimi I Jezusit dhe këtu e thot, qëllimi I Jezusit gjatë arrjes tij të parë. Gjoni, gjatë arrjes tij të parë, qëllimi I tij nuk është për ta gjykuar botën, se bota tashmë është e gjykuar, është në mëkat. Nuk arrën në arrjen e tij të parë për ta gjykuar botën. Por të bëj shlyrje për popullin e tij, për ata që janë në botë, që të mund të shpëtohen. Por gjithsesi ne e dimë se kur ai të kthehet përsi në arrjen e tij dytë, si gjykatës, ai do të gjykojë botën. Sepse gjithë gjyqin ati ja lanë dorë birit. Dhe shohim ca vargje tani për këtë. Ai ka ardhur për të shpëtuar, por mosbesimi në të rezulton në gjykim prej tij. Në kapitullin 5 të Gjonit, që e kemi parë, në kapitullin 5 të Gjonit, vargjet 22, do I lexojun për ju, vargjet 22, 27-30, thot, sepse ati nuk gjykon asnjë për gjithë gjyqin ja dha birit. Gjithë gjyqin ati ja ka dhanë birit. 27, ma poshtë, dhe 30, thot, A I ka dhënë gjithashtu autoritet gjykoj sepse është biri njeriut. Mos u mrekulloni për këtë sepse po vjen ora, kur gjithë ata që janë në varre, do të dëgjojnë zërin e ti, dhe do të dalin prej tyre, ata që kanë bërt mirë në ringjallën e jetës dhe ata që kanë bërt liga në ringjallën e dënimit, unë s'mund të bëj asgjë nga vetja ime, gjykoj si pas asaj që dëgjoj, dhe gjyqi im është I drejtë sepse unë kërkoj vullnetin tim, nuk kërkoj vullnetin tim për vullnetin e atij që më ka dërguar. Gjyqi im është I drejtë, thot Jezusi, se s'keni besuar në mua. Të Romakët. Romakët 2:16. Ditën në të cilat Perëndia do ta gjykoj, do të pra do vinë ditët në të cilat Perëndia do të gjykoj të fshehtat e zemrës, të fshehtat e njerëzve, më anë të kujt? Më anë të Jezu Krishtit, sipas Ungjillit tim, thot Pali. Do të vinë dita që Perëndia do të gjykoj të fshehtat e njerëzve më anë të Jezu Krishtit. Më anë të Jezu Krishtit. Veprat 17:31. Sepse ai ka caktuar një ditë në cilën do të gjykojë me drejtësi botën. Perëndia do ta gjykojë një ditë me drejtësi botën, më anta e tij njeriu, ku njeriu? Me atij njeriu e cilin e ka caktuar dhe për këtë do ka dhënë gjithëve një provë të sigurt duke e ringjallur prej të vdekurve. Kush është ringjallur prej të vdekurve? Jezu Krishti. Me atë njeriu që ka caktuar, që është ringjallur prej të vdekurve, Perëndia do ta gjykojë botën. Një varg të fundit, Mateu 25. Dhe 32. Dhe kur të vi biri njëriut në ardhën e ti pras, par në ardhën e par, ai ka ardhë për të shpëtuar, për të vdek, për të na shpëtuar. Për në ardhën e dytë, kur të vi biri njëriut në lavdin e ti, bashkë me gjithë engjit e shenjt, atëherë do të ullet mifronin e lavdis vetë, Dhe gjithë kombet do të mlidhen para tij dhe ai do të ndajë njërin nga tjetri ashtu si ndau në bariu delet nga cep, do të ndajë besimtarët. Delet do I marrë me veten dhe cep, pra jo besimtarët. Do t'i gjykojë. Vargu 48 thotë dhe janë vetë fjalët tua, e tua që gjykojnë. Sepse ke hellur poshtë dhe nuk ke besuar në fjalën që ai ka shpallur për shpëtim. Dhe fjalët e tua të mos besimit janë fjalët që do të gjykojnë. Të refuzosh shpëtimin dhe shpëtimtarin do të thosh ta dënosh veten. Të refuzosh shpëtimin do të thotë ta dënosh veten. Me Arthur thotë, ata që refuzojnë shpëtimin e ti, do të marrin gjykimin e ti. Ata që refuzojnë shpëtimin e ti, do ta marrin gjykimin e ti.
Tek Hebrejnë 12:25, apostulli thot, shikoni se mos refuzoni, vini re, kini kujdes mos refuzoni, atë që flet, pra përëndin, sepse në qovë se nuk shpëtuan ata që refuzuan të dëgjojnë ata që fliste orakuit mbi dhe, pra ata që refuzuan Mojsiun dhe profetet mbi dhe, që shpallën orakuit, humbën, as më pak do të shpëtojnë ne, po të refuzojmë të dëgjojmë ata që flet për ishqilit. Kur nuk shpëtuan ata që refuzuan dhe nuk besuan fjalët e Mojsiut dhe të profetëve, as më pak do shpëtojnë ata që refuzojnë ata që flet për ishqilit, birin e tij Jezu Krishtit. Asnjë shans për shpëtuar nuk ka ata që refuzojnë vetmin shpëtimtar, sepse një është shpëtimtar i vetëm. Mesazhi i shpëtimit dhe refuzimi i tij është në vetvete dënim dhe një humbje. Refuzimi i tij dhe i fjalës dhe i mesazhit të shpëtimit rezulton në humbje të përjetshme. A vini re 49:50, sepse fjalët e tij nuk janë nga vetja, thot Jezusi. Kur thotë nuk janë nga vetë, nuk po thotë që po flet dikush tjetër me Jezusin, nuk jam të folun, ashtu duke thënë që nuk është nga vetë, nga natyra ime njerëzore, nuk kanë një fjalë njeriu, nuk kanë se unë i po i shpik vetë ose janë fjalë shpik me. Por janë, pra nuk janë nga një natyrë njerëzore, por janë fjalët që Ati më ka dërguar, më ka urdhëruar, çfarë them janë ato fjalë që ai ka dëgjuar nga përjetësia në beslidhjen e përjetshme me Perëndin. Dhe ai është i vetëdijshëm dhe i thotë se fjalët e Atit, pra urdhrimet e tij janë jetë e përjetshme. Dhe ato fjalë që them janë ashtu siç mi ka thënë, siç mi ka dhënë Ati, pra janë autentike, janë të vërteta. Jo vetëm Jezusi, pra jo vetëm që Jezusi është i dalë nga Ati, dhe jo vetëm që kur shikon atë she Atin, dhe kur beson atë beson Atin, po ato që e thot gjithashtu janë si kur t'i ke thanë Ati. Fjalet që e thot janë si kur t'i ke thanë Ati. Dhe nuk ka njëri që thot që i bindim Perëndis, por nuk i bindim fjalës Jezusit. Besoj për Perëndin, por nuk besoj fjalët Jezusit. Aja është i dal nga Ati, kush shefat e shefatin, kush besen të besen Atin, kush dëgjon fjalën e tij ka dëgjuar fjalën e Atit. Urdhrimet e tij kanë jetë përjetshme. Jezusi ishte autentik, dhe mesazhi i tij është një thirrje urgjente për besim dhe për shpëtim. Tani kthehemi pak nga fillimi kur folëm për veten tonë. Kur ne flasim, kur ne predikojmë, po mesazhi ynë, si është mesazhi ynë? Hetoje pak, dëgjo, fol, mendoje pak për veten, si është mesazhi jot i Ungjillit? A është kaq urgjent? A është me kaq dhëmshuri? A është një thirrje kaq e zjarrtë? A është i vërtetë në përmbajtje? Ata ka prekur zemrën ty dhe del natyrshëm prej zemrës. Dëgjoni vëllezër, motra, nëse ka një gjë, ka disa evidenca për njeriu për ta kuptuar që është i shpëtuar. Por një nga evidencat më të rëndësishme, kryesore, mendoj unë, për një person, është evident për që është i shpëtuar vetë, është a ka dëshirë të ndaj Ungjillin me të tjerët. Sepse nuk ka mundësi që ti e ke besuar diçka që është shpëtues për jetën tënde dhe ti nuk e ke dikujt tjetër, ose atëherë je katili më i madh i botës, atëherë je të s'ke zemër, ti je katil, ti je vrasës. Ose je vrasës, ose nuk e beson atë që po thua. Është një evidencë e qartë e shpëtimit tonë dhe mshuria për të tjerët. Dëshira për të ndarë në gjilin për tjerët. Dhe dëshira dhe kjo urgjensë për të ndarë në gjilin për tjerët, për të quar të këshpëtimtari. Ashtë të vërtetë që Perëndia i ka caktuar dhe i din ata që do shpëtohen. Por ne e din gjithashtu sa i ka caktuar mjetet e hirit. Jo vetëm kush do shpëtohet, po edhe si do shpëtohet. Dhe prej kuj do vijë në shpëtim, Perëndia ka caktuar. E Perëndia ka vendosur ashtu si thot Pali, për mes marrëzisë të predikimit, të sjellë njerëzin në shpëtim.
Nuk ka zgjedhur një mënyrë tjetër. Nuk ka zgjedhur një mënyrë tjetër. Prandaj na ka dhënë porosi për shkup për të ndau ngjillin, sepse përmes predikimit ka vendosur të shpëtojë njerëzit. Dhe përmes nesh që predikojmë dhe ndajmë ngjillin ka vendosur të shpëtojë njerëzit. Ai shpëton, jo ne. Por duke përdorur ne dhe duke përdorur këtë mjet të hirit, ai ka zgjedhur predikimin dhe ngjillin si mjet që sjell të tij në shpëtim. Aja është, ndaj është, ungjilli është qëllimi dhe lutja jonë. Që të knaqesh me Zotin, dhe të knaqesh duke plotësuar zemrën dhe urdhrimin dhe pasionin e ti. Por quar ungjillin tek tjerët. Çfarë qëndrimi të keti për këtë? Kur është hera fundit që ke ndarë ungjillin? Çfarë përmbajtje kishte? Çfarë pasioni të keti për të? E kush je ti, a je i transformuar ti vet? E i besueshëm ti vet kur ndan ungjillin? Duhet ta hetosh veten tënde. Perëndia do t'i sjell ata që ka caktuar në shpëtim, por lum ata që janë të përdorshëm për Perëndin. Lum ata që janë mjetet e hirit të Perëndis që të përdoren prej ti, që të sjellin njerëz në shpëtim. E ka rëndësi ta kthesh kokën mbrapa. Të shikosh apo ndiqesh, apo të ndjek dikush. Apo ndan ungjillin, a ke pasion siç e kishte Jezu Krishti ungjillin? A djeg zemra ashtu siç Jezusit i djegu zemra kur pa Jeruzalemin dhe qau përmbi të? Lumat ata që janë pjesë e kësaj thirrje, lumat ata që janë shpëtuar, lumat ata që e din vlerën e ungjillit shpëtimit, lumat ata që e kanë këtë zjarr dhe këtë gatishmëri për ta çuar ungjillin tek ata që akoma nuk e njohin dhe nuk e din. Me shpresën e lumë dhe me lutjen në zemër që Perëndia t'i hap zemrat e tyre dhe sytë e tyre e t'i sjell ata në shpëtim. Le të lutemi.